me 33 vota kunder, nuk miratohet. Futja në rendin e ditës e projekt vendimit për një shqyrtim në VKB-n 63.28.12.2020. Këshilli Bashkiak Shkodër nuk jep një dorë vllaznisë në rrugën e saj të vështirë për licencimin e Kupës Evropës. Anëtarët e këshillit bashkiak kanë votuar me 33 vota kundër projekt vendimin e kërkuar nga kryebashkiake e Shkodrës, Voldana Ademi, për miratimin e një fondi prej 820 milion lekësh të vjetra, që do t'i hapte rrugën klubit për një marrëveshje me tatimet për borxhin që ka klubi shkodran. Para votimit foli edhe vetë kryebashkiake Voldana Ademi. Bashkia Shkodër, në kuadër të një licencimi që kërkohet për të bërë për ekipin tonë të parë, një nga detyrimet është pagesa e sigurimeve shoqërore dhe detyrimeve tatimore. Unë kam pasur një diskutim të gjatë me të gjithë drejtuesit, me drejtorin e Shkodrës, me drejtorin e përgjithshëm, drejtoreshën e përgjithshme të tatimeve në Tiranë. Dhe kemi diskutuar në nivelin teknik prej më së një jave për çështje teknike, të cilat do duhet të zgjidhen bashkë me tatimet në një sajt të një marrëveshje që do duhet të firmoset me drejtorinë e tatimeve. Drejtoria Bashkia Shkodrës shpreh e gatshme për ta bërë këtë. I ka dërguar shkresën ashtu sikur se kërkon ligji dhe kjo do duhet mundësohet, sikur se e dim gjithë, për të gjithë ata që edhe kanë biznese, por sikur se di tashmë edhe publikisht, nuk është një dhënë që nuk e dim, është që do duhet që të firmosim marrëveshjen për pagesën e sigurimeve shoqërore dhe detyrimeve tatimore, dhe kjo është e vetmja debi që klubi futbollit Vllaznia të qëndrueshme ka, të cilën në fakt e pengon për klasifikimin dhe për të luajtur në Europë. Mendoj që kjo është një e mirë, jo vetëm për Shan, jo vetëm për klubin, jo vetëm për tifozërin, jo vetëm për sigurimin për pjesëmarrje në Europë, por mbi të gjitha është edhe një fitim edhe për vetë drejtorinë e tatimeve. Pra është një e mirë për të gjithë. Tashme pas këti blokimi, situata te Vllaznia bëhet dhe më vështirë për të shpresuar të licencimi nga UEFA. Nga ana tjetër, FSHF pret dokumentacionin plotësuar nga klubi shkodran deri me 31 mars.